shikues, ja kur i takojmi përsëri në diellin e pasdites me mua Inger Singer. Sot do të flasim me një zonjush shumë interesante, një temë shumë të bukur. Do të flasim për dashurinë me shikim të parë, ose ndryshe, siç e quan Riselda, ndezja e llampës, parimi i ndezjes së llampës. Do të na zbuloj më shumë ajo. Riselda, mirëmbrëma, kënaqësi shumë që të kam në studio dhe ç'është ky parim që unë në fakt nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë. Do ta tregoj, shpirt. Së pari, faleminderit për ftesën. Mirë se të gjitha jeni shumë e bukur edhe live. Së dyti, ky është parimi im, siç e thatë edhe ju. Un kam një lloj problemi, le të themi, për të tjerët se për mua është shumë okay. Un po pash një mashkull të bukur dhe të mirë. Më ndizet llampa. Okay. Më ndizet dhe ndonjëherë gati ja bën baf ajo. Herë më ndizet 50 kW, herë 100 kW, herë dhe më shumë kW. Varet, por di që po më ndez, do ko që të fiket. Okay, e kuptoj. Po mirë, pse u ndodh ju ky fenomen? Pse pikërisht ju? Të them të drejtën, nuk është se është faji im. Më kupton, sepse çfarë kam unë për shembull që jam rreth 30-ave, për pak ditë voj 30 vjeçë dhe nuk tregoj as për 25, a? Pak, kompliment. Me trupin që kam, faleminderit. Me trupin që kam, sjell përshtjellime kudo që shkoj edhe meshkujt kur më shikojnë mua me llampën ndezur, më quajnë. Quajnë, ti vaj ndrat me rat. Isha një ditë në shtëpi, por ria, ty a, për qefin tim, dhe bje dera, i dashuri motrës. Okay. I them, hajde, i them, po motra nuk është në shtëpi, po vjen e mi shpejt. Ndërko motra nuk vjen të shpejt dhe unë e dija këtë gjë. E gëtjeve? Po ta një që ti bëjë. Po fillon të të mëndizë i lampa, avash, avash, kështu që eftova. Ullë, po shikonin televizor që të dy. E shikoja unë që a i më shifte me bishtë të syrit. Po dhe unë, me bishtë të syrit nuk janë dava. Shifaj e shifune, shifaj e figa televizorin. Po rrinim. Edhe? Vap ndjeva një nxehtësi. Ishte llampa, mi llampa që ishte ndezur. Et me u ndez llampa. Et me u ngrit adrenalina. Edhe ati... Edhe dhoma e gjumit nuk ishte shumë largë. Edhe ta shikesh më vjen për motrën, po që andodhi, ndodhi t'ja lëm llampës gjitha. Ndjeva s'pak fajtore që e trastove motrën me dashurinë e saj? Po, lampa mi shpirt, nuk e kam faj një. Lampa, nuk është faj im për këtë gjë. Ja të rëgoj dhe një rast tjetër. Para një muaj, kisha një dasëm, martoja vajzën e halës. Kemi në korëcyër atërë, akoma më dhemi në pulpat e këmbës. Gjithë natën, hoppa, hoppa, gjithë kohës. Dhe më vjen mua një djallë, kësë të 35-tave. Po, derë qunë, ja? Shumë i mirë ishte ai. Po të mua, Riselda, kam kënaqësinë që të kërcej me ty. Po atjetër i thash. E ndjeja që po fillon të lampa të mëndizej avash avash. E kërcej, shtrëngon basmeja, ai bëjt më kërcej të gjithë kohës, për që afo shtrëngo vap lampa mua, shpirti im. Të mbyem në nga të telefonit, të takua një 3-4 herë, i ku njësoj si i dashuri matrës edhe kë. Po, të herë me këtë jo ke shpia ime, ke shpia ti. Më vonë të zemra ime mora vesh që ky na pas kër kishë qëni martuar me dy fëmi dhe jeton në Angli. Po, unë gjithë se si vazhdo i mbaj... Vazhdo? Po, po, i mbaj kontaktet se ja nuk i dihet që... Flasim e pasere, hapen kufin të ashia i edhe mund të vi në Shqipëri dhe jam shumë e sigur që do në ndizet lampa, që të dyve. E kuptoj, mirë, po nisë do në kuzë janë të di ti qëfar profesioni kënë, qëfar shkolle kënë baruar? Atëre po, unë jam blogere. Oh, sa bukur. Dhe shkollën e kënë baruar për juridikse. Aha, e kuptoj. Të drejta në shkollën e lartë, nisa pak me vones në fakt, e fillova rreth moshës 25-26 vjeqe, dhe shkak, të them të drejton, u bë baba i shoqes time të ngushtë, i cili ishte pedagog në universitet, dhe më tha, pëse nuk e njësë shkollën, sepse pak shkollë të lartë, nuk bënd do të karrierë, nuk në gjithë do të majët e suksesit, dhe ma më shimon, vjen këmë mua. Pas ta ju e dini që është në motë, që studentet vjen në dashuri me pedagogët dhe pedagogët me studentët dhe... Inge, ti e di që unë e ndjek shumë modën. A dushim, blogere e ndjek modën. Më po nuk e ke i den, qëfar adrenaline është, kur
kur flirton me profesorin, me pedagogun, për zot, provoje njërë, provoje, në base të ndizë të uahën, po. Në fillim, dilnim treshe. Unë, shoqa ngusht, edhe, profesori, baba i shoqës, po. Tani kemi filluar dalin më unë, ai bashkë me projektor ndezur se lampa, ai shumë është ndezur se është bërë projektor. Zoti. E kuptoj, e kuptoj. Po mirë, shoqja nuk ka vënë re fare ndonjë gjë të dyshimt edhe të ketë kuptuar lidhjen tuaj? A, nuk e di. Nuk e di, sepse unë nuk flas me shoqen. Ç'është e vërteta. Por paralelisht, më shndezur lampa dhe me një person tjetër, i cili është biznesmen, ka disa hotele këtu në Tiranë, edhe në Bregdet, por është që lloj rastësi, ishte baxhanaku i pedagogut. Edhe me baxhanakun e profesorit. Po. Prandaj. Okay. Po mos surprizon shumë Rinselda. Lampa mi shpirt lampa. E kuptoj. O pllani Rinselda, mua më vjen pyetja, ndizu këtej, ndizu andej, ti çfarë bie ti jesh? Po këtë dua të gjej dhe unë. Ku bie ti jam? Mua më ka shumë lampa ndezur, ha? Po kur e mendoj shandan? Të keqen, shumë mirë më gjete. Shandan që ka shumë drita me cilësi të mirë, me ngjyra shumë, ja ashtu jam edhe unë. Kuptoj, po nuk e ke menduar në njerë që kjo shandani mund të digjet se me lampat në betur që gjithë kohës? Këtë drejt, shpirt, këtë drejt, atë po mendoj, nuk e di për shumbull kë lampë të majnë ndezur për një lidhje serioze. Kam shumë lampa ndezur për momentin. Atë mbaj lampën me atë, atë, apo me atë, nuk e di, Të them të drejtën, singer, më lejo të ta them, po të isha qunë, unë, do më ndizej lampa për ty, sa se ke i dena. Mirë, besoj e mbullim këtu, Rinselda, ishte shumë presi të kisha në studio. Nësi dhe për mua. E me presë për sëri me historit e tua. Pa tjetër, ka shumë sa ndizet lampa mua, do kemi sëri plot. Dashur mi që ishim me zonju Shandanin, edhe uroj të kemi për sëri në studio me historit e saj, ndërkon ne do të shemi për sëri javën ardhshme. Natën e mirë. E, o singer, ati djalit mi pse i rri lampa ndezur gjithkohës? Është lampa e kameras. Po, se ishte e djalit. Se po më dizej dhe mua pak nga pak. Faleminderit. Faleminderit edhe ty, shpirt.